Jemi drejt për drejt tani të ndërruar shikues, siç e lajmërova edhe përpara publicitetit, do të jem në një bisedë me zotin Aleksandër Biberaj, në fakt e kam ftuar në cilësinë e profesorit Universitetit Politeknik të Tiranës, lidhur me protestën e pedagogëve, por do të prekim pak edhe zhvillimet politike në vend në pjesën tjetër të bisedës dhe të intervistës. Zoti Biberaj, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, nisi da kënaqësi. Ne patëm një komunikim edhe ditën e djeshme bashkë në transmetim të drejt për drejt. Sot dita e dytë e protestës, ishit në protest? Si u zhvillua ajo? Po, pa tjetër, kam qenë mjes në fakultet. Natyrisht, si që thamë edhe dje, kemi pritur studentet i vitit parë dhe i kemi orientuar, dhe bashkë me kolegët kemi në dakord që ti ulzojmë studentet, natyrisht të kërkojmë edhe përkrajën e tyre, përkrajë e cila nuk ka mungur, dhe natyrisht i kemi garantuar që në leksionet, seminarët dhe laboratorët të zhvillojmë pa tjetër. Qofte duke punuar, flasë në javet ose në mujtë vazhdim, varsish nga... Për zëvëndësime. Qofte dhe duke zëvëndësuar ditë të shtuna, ditë djela, pra kemi një mirë kuptim nga ana e profesoratit, por edhe nga ana e studentve. Ata janë bindur që kërkesat të janë të drejta dhe janë mbi gjitha për një arsim më cilësor. Pra keni mbështetje në tyre. Zoti Biberaj, a pati auditor që është zhvilluar mësim sot në Universitetin Politeknik, sepse pam diku në për disa fakultete që kishte të këtu këndo një salë ku punohet? Kam mbështypjen që kanë qenë më shumë takime seriuse. Natyrisht, ka dhe kolegë që mendojnë që mësimin nuk duhet ndërprerë dhe ne absolutisht respektojmë mendimet. Por pjesa ndërmuese është në protest. Mendimet e tyre, por procesi ose do zhvillohet paralelisht ose nuk mund të zhvillohet pra i përgjysmuar. Kështu që mendoj që gjithë kolegët do të jenë pjesë e kësaj protesti, siç kanë treguar edhe zhvillimet e djeshme dhe sotshme. Pati një takim kryeministri sot me rektorët e universiteteve publike dhe jo publike për rankimin, le të themi kështu, çfarë kuptoni nga ky takim dhe çfarë prodhoi ai takim, ai sa ju jeni informuar, zoti Biberaj? Natyrisht janë takime fasadë, takime për të bërë një selfie. Dje kryeministri kishte njoftuar që do vitën politeknik. Unë shkoj zakonisht në punë që herët, 7:30 jam punë. Dhe e parë që gjithë politekniku ishte rrethuar me bodyguard, me civil, me ushtarak, si me qenë situatë lufte, gjenë e rëzakon. Edhe i pyta. Jo, i pyta edhe më thonë ato të gardës, profesor, do vi kryeministri në orën 10. Për e thashtë, ne në 10 kemi protest. Me që atë e letë vi, oke, ne ishim gatshëm që ose do vitë, të përbalëshim e të patjetë, me një civile, qytetare, por faktikisht nuk erdi. Pra, ideja ishte që do të vite për të parë një laborator të Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike. Nuk erdi. Kur ishte parashikuar këtë takim? Dje në 10. Dje në 10. Nuk erdi kryeministri. Erdi ministja pa njoftim, fshehur asi për të bërë një selfie. Dhe i pyta kolegët që ishin edhe drejtuesit e institucionit, që au diskutuar çështja paga, se kjo është çështja kryesore, ose kërkesat e profesorëve? Jo, tha vetëm u mor me laboratorin. Pra, këto janë çeveri që duan të bëjnë vetëm selfie. Ky është modeli i tyre. Ka bërë sot një takim që nuk ka lidhje fare me situatën. Ka lidhje fare me universitetet, sepse rankimin e universitetet nuk e bën Ministri i Arsimit, as kryeministria. Rankimi i universitetet bëhet nga institucionet pavarë dhe mundësisht nënkombëtare.